Emberizmi një shkrye parlamentare dallon edhe në sallën që ka drejtuar grushtat e deputetëve të majtë në varrezat e dëshmorëve më 5 maj dhe përkulljen e ministrave para fotografisë së diktatorit, por Josefina Topalli nuk janë vetëm një provokim. Enverizmi nuk është vetëm shfaqja e portretit, natyrisht jo në mënyrë të rastishme. Enverizmi në fakt është i pranishëm jo rallë, edhe këtu, edhe jashtë kësaj sale. Sigurisht e shoh si provokim, por jo vetëm provokim. E shoh shumë më të thellë. Do doja që t'ju thosha sot që të kërkoni të falur për të gjitha krimet e asaj për juve, gjë që nuk e keni bërë në 20 vite. Sot nuk jo kërkoj që të kërkoni të falur, sepse edhe po ta bëni do jeni përsëri hipokrit. Pasardhësi sa i meta replikoi me batut, duke aluduar mbi të ndjerin Hysni Milloshi, që me votat e tij ndihmoi të djathën të marrë në 2011 në Bashkinë e Tiranës. Po Enverit ka kaluar besoj. Po në një fjalë të mirë për shokun Hysni dhe mund ta themi. Po, do të kollë lutem. Nën presionin e Tiranës, kryetari i Bashkisë së Përmetit u detyrua të shkarkojë punonjësin e shërbimeve sociale që ka bërë foton e fëmijëve me grushtin lart në varrezat e dëshmorëve të qytetit. Nuk dihet ç'do të bëjë kryeministri me ministrin e tij Nasip Naço që u përkul në Berat përpara fotografisë së Hoxhës. Vet Rama gjatë debatit parlamentar nuk komentoi me fjalë, por një ide mbi çështjen e dha, duke iu drejtuar Pandelimajkos me të njëjtin gest që deputeti bëri në varrezat e dëshmorëve të kryeqytetit. Në varrezat